Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbuna. Sot për ju kam zgjedhur një recetë shumë të shpejtë dhe të thjeshtë, supë me rukula. Duke ditur sa vlera ushqyese ka rukula dhe sa dobishme është për organizmin e njerëzit, ja u sugjeroj edhe ju në shtëpi tuaja përveç sallatës ta përdorni edhe si supë. Prandaj edhe unë sot pikrisht e kam zgjedhur këtë recetë, përdisa është edhe periudha e verës tani dhe do të kemi më kujdes për shëndetin tonë, ja sugjeroj supat të futni sa më shumë tek recetat tuaja. Për përgatitjen e kësaj recete duam këta përbërës: 200 gram rukula, i kemi larë dhe tharë dhe bërë gati, një patate të madhe ose 150 gram, e kemi ndarë në kubik dhe kemi zirë sikur kur bëjmë puren, 3 thelbi hudre, 1 qep mesatare, 100 gram bizele, 1 qumë shtpana, pra 200 ml, krip, piper të zi edhe vaj. Mund ta bëni edhe me gjalp, por unë jo sugjeroj me vaj ulliri sepse dhe më shëndetshme. Dhe do të përdorni 700 ml ose ujë ose lëng perimesh. Unë sot kam ruajtur ujin që kam zirë pataten dhe ja kam shtu dhe një sasi tjetër. Por nëse keni të mbetur nga perimet e zira, nga karrota, nga lule lakra, nga brokoli, mund ta ruani në frigorifer dhe ta përdorni shumë për çdo lloj supe sepse është shumë e mirë. Vazhdojmë nga puna. Kemi vendosur tenxherën tek zjarri, hedhim 2 lugë vaj ulliri të pluta. Dhe e grim qepën. Nuk ka nevojë që qepën ta grim të hollë, sepse do të futen të gjitha në mikser. Thjesht ta presim me formë kubik të mëdhenj. Se do t'ja bëjmë një skuqje të lehtë, në mënyrë që supa jonë të marrin shije, pra mos të vini era qepës. Kjo është e rëndësishme që të skuqet pak. Pra në kubik, por në kubik të mëdhenj. Hedhim edhe qepën. Dhe do ta skuqim derisa të marrin atë ngjyrën karakteristike që kemi thënë ne, pra ngjyrën e verdhë pak. Tani pasi është skuqur qepa, do të hedhim edhe bizelet. Bizelet të mia janë të ngrira, sepse unë ja kam treguar që gjithmonë çdo perim, çdo gjë që unë kam mundësi të ta ruaj, ose në frigorifer, ose të konsumuar, unë nuk e lë në një anë këtë punë, pra gjithmonë ju rri gati në periudhën e caktuar dhe i kam gjatë gjithë vitit në shtëpi. Pra e thus të ngrita dhe tani i kam si të fërsta për supën që po bëjmë. Edhe këto i larë për pak që të skuqen dhe një proces dhe gati edhe hudrën. Edhe hudrën nuk do ta grij shumë të imtë, sepse edhe kjo do futet në mikser, thjesht do ta hedh tek bizile dhe tek qepa për aromë. Gjithmonë skuqja e perimeve bëhet për ta nxjerrë supën më me shije. Pra pas janë skuqur bizelet mirë, tani do të bëjmë hedhjen e patates. Tani kemi zirë mirë, në mënyrë janë shumë të buta këto. Ishte edhe patate e rinë pak, por edhe kam zirë mirë, tamam si për poret. Tani vetëm pa themi që skuqen dhe hedhim direkt lëngun e perimeve. Rukulat ose hedhim kështu sepse është rukule vogël, nëse janë rukula të mëdha, do t'i ndani një herë për gjysmë, nëse është rukull siç e kam unë, nuk ka nevojë fare sepse tham do t'i futim në mikser. Thjesht do t'i hedhim tek sasia ujit në mënyrë që të zbuten dhe në momentin që marrin val, do t'i heqim direkt sepse janë gati, nuk ka nevojë të zihen fare. Pra, ja, siç e shikut, kur i hedha në fillim, ju keni thënë me vete ku po i çon zonja Valbuna gjitha të rukula, por ja sa u bën, pra, në momentin që merr val, në këtë moment nuk ka nevojë më. Pothuajse supa jonë quhet e përfunduar. Ja, vikim gradacionin, pra, e lëm zero, hedhim kripën dhe piperin.
Kemi thënë gjithmonë dhe nuk do ta përsëritim, piperi është sipas dëshirës, por për të gjithë mjekësit që nuk na kanë parë në gatime, gjithmonë erëzat janë sipas dëshirës. Kurse krypa është me mas gjithmonë, sepse nëse del shumë e kripur nuk hahet, pra gjella ose supa. Pra për këtë sasi supe duhet një lugë çaj. Do ta trazojmë mirë, nuk ka shumë nevojë sepse do të futet tek mikseri. Dhe në këtë moment do ta heqim nga zjarri. Pra e hoqim nga zjarri, tani do të hedhim qumshtin e panës. Edhe në qoftë se keni dëshirë, mund t'ja hedhni edhe pak djathë kaçkavall të grirë me rente, sepse e lidh më mirë masën, e trash pak dhe njëkohësisht i shton edhe shijen. Prandaj po ja hedhim edhe ne sot. Dhe do ta lëm pra 50 gram djathë kaçkavall. Dhe do ta lëm pak për ta servir supën nga sipër. Me mikser do ta miksojmë derisa supa jon të dalin si krem pra. Sepse nuk do ta servirim kështu, se nuk ka kuptim. Supa do t'i miksojmë në mënyrë që t'ja ndëgjojmë shijen më shumë. Ja, pra të dashur miq, tani nuk do ta bëjmë më sepse supa jonë është gati. Pra do të shkoj në këtë masë që po e shikoni supën time. Pra me këta përbërës që ja hodhem ne, supa jonë ka marrë këtë formë. Pra në qoftë se duam ta bëjmë më të hollë, mund t'i shtojmë lëng perimesh më tepër, ose në qoftë se do ta bëjmë më trash, do t'ja ulim sasinë. Por unë e kështu ja u rekomandoj në këtë masë, sepse nuk është as e hollë, as e trash, pra është fiks. Tani i kemi gati për ta servir. Tani pra erdhi koha e servirjes, koha që është gjithmonë koha më e mirë gjatë gatimit, pra, se dhe familjarët presin, edhe ne kemi mbaruar gatimin dhe do ta servirim. Ja u rekomandoj se është një supë shumë e mirë. Kur ta provoni, do ta gatuni shumë herë. Edhe për familjet që nuk e kanë pas rukulën si ingredient në kuzhinë, ja rekomandoj ta fillojnë ta përdorin avash në sallat, pra tek çdo sallat ta hedhin nga një dur rukull dhe më mbrapa ta bëjnë supën siç e kemi bërë ne. Dhe do ta shikojnë sa të kënaqur do të jenë nga aroma që ka rukula, por edhe nga vlerat ushqyese që përmban ajo. Tani do ta zbukurojmë ose me rukull ose me çfarë doni, po unë ja hedh 2 gjethe rukula sepse i shkojnë përderisa është bërë edhe supa me to. Mund ta zbukurojmë edhe me gjëra tjera, por rukullin e kemi më gati. Gjithmonë do t'i bëjmë gatimet praktike, që mos të hezitojmë ku t'i vendosim tek tavolina, do ta zbukurojmë me këtë gjë, nuk e kemi. Pra, me ato gjëra që e kemi, por ta bëjmë të shijshme dhe sa më praktike, që mos të pritojmë të gatuajmë, po të gatuajmë me shumë dashuri. Dashur miq, kjo është receta që unë përgatita me shumë dashuri për ju sot. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe mos hezitoni ta gatoni dhe të më bëni subscribe te kanali im. Dhe të më ndjekni në rrjetet sociale, në Instagram dhe në Facebook. Mirupafshim dhe shihemi shumë shpejt në videon e radhës. Mirupafshim dhe ju uroj një ditë sa më të bukur sot.